Nga Peshkopia, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se çështja e inceneratorëve është afera e shekullit. Ndërsa ka prezantuar kandidatin për Bashkinë e Dibrës Luan Haka, Basha akuzoi kryeministrin Edi Rama për korrupsion, duke sjellë si shembull punën e komisionit hetimor për inceneratorët. Mirë se u gjej, vlezër dhe motra. Faleminderit për këtë pritje. Faleminderit Zotit për këtë ditë bukur, që e bëni edhe më të bukur me praninë tuaj të rinisë Dibrane, të vajzave dhe djemve Dibrës, të zonjave Dibrane, të zotrive Dibran, që janë mbledhur në këtë takim shumë të veçantë. Në një ditë si kjo, nuk mund them se nuk më mbushet zemra sërisht me emocionin që ndjej sa herë që kthehem në mesin tuaj. Sepse kudo që shkoj dhe kudo që takoj e konsideroj jo vetëm një bashkëqytetar, një pjesëtar të shoqërisë, të kombit, por dhe të familjes tonë të madhe si shqiptar, por të gjithë e di që këtu jam bashkë në familjen time. Sot është një histori si kryeministri i qeverisë më hajdute, më keqbërse, si të shpo vërteton dit për dit para syve të botës komisioni hetimor inceneratorëve i aferës shekullit, por që të gjithë e dim është vetëm një nga aferat korruptive me cilat janë marrë paratë shqiptarëve. Basha ka paralajmëruar se së shpejti drejtësia do të veproj për çështjen e inceneratorëve. E vërteta po del në shesh, por jo thjesht dhe vetëm sepse dielli lindi. Dielli lindi e do të lindë prapë nesër. Por ishte Partia Demokratike, ishit ju, ishin demokratët, ishte qendresa jonë, kauza tona që i luftuam pareshtur, pa kompromis me të keqen, të cilat e bën të mundur dalje në patë vërtetës e së shpejti. Drejtësia do të filloj të veproj. Kreu i Partisë Demokratike u ka bërë apel Dibranëve që të mos mashtrojnë dhe se ka vetëm një parti demokratike dhe ajo ka kandidat Luan Hakën. Dhe Dibranët me menqërinë e tyre, Dibranët e zgjuar nuk janë në shitje, as nuk gënjen, as nuk mashtrohen. Luan Haka është kandidat i Partisë Demokratike, ka një parti demokratike dhe do tjetë me besimin dhe votën e Dibranëve kryetari i Bashkisë së Dibrës me 6 mars. Më pas e mori fjalën edhe kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë Dibër Luan Haka, i cili në fjalën e tij bëri një rezume të punës së qeverisë dhe Bashkisë së Rilindjes, të cilët e kanë katandisur gjendjen e popullit si mos më keq. Eksperimentet politike të Ramës janë pësoje që qyteti, njësit vendore, fshatrat dhe banorët janë lënë në mëshirë të fatit. Asnjë investim në infrastrukturë, në arsim, shëndesi, në energji dhe gjithë Dibrën. Asnjë subvencionim për bujqësinë dhe fermerët, duke bërë kështu që jeta e banorëve vështirësohet më tej. Masa nga kriza e thellë ekonomike dhe papunësia e lartë që është në Dibër. Bizneset e vogla po mbyllin të gjithë qepenët dhe po ikin të dëshpëruar. Dibranët dhe veçanërisht të rinjt ikin sepse nuk gjejnë asnjë mundësi shkollimi dhe punësimi në Dibër dhe gjithë Shqipërinë. Dibranët meritojnë shpresë dhe mundësi të reja. Kjo është arsyeja dhe forca për fitoren tonë më 6 mars. Duke vijuar më tej, kandidati Haka paraqiti edhe disa prioritete të punës së tij në krye të bashkisë dhe u kërkoi Dibranëve votën për ta dërguar atë në krye të bashkisë Dibër. Mandati im do të jetë në shërbim të tuaj dhe të gjithë qytetarëve, për t'i përfaqësuar ato me dinjitet dhe për t'i përmirësuar shërbimet për të cilat ka nevojë çdo ditë. Mbështetja juaj është forca për të qeverisur me dinjitet e me sukses për sfidat që presin mu dhe ju, gjithë ju bashkarisht. Mendoj që qyteti ka nevojë urgjent për rotacion, energji të reja e pasion për të punuar me përkushtim dhe pa rezerva që bashkia të kthehet në institucionin e qeverisës vendore. Në mënyrë të përmbledhur dhe të shkurtër, do të theksoj prioritetet e punës sime pas 6 marsit, që as nuk diskutohet që mandati të jetë juaj dhe gjithë partisë demokratike që pastaj fillojë ndryshimin nga Dibra për gjithë Shqipërinë. Do kthejmë vëmendjen nga zhvillimi i bujqësisë përmes ngritjes së tregut të shitjes së produkteve dhe ndërtimit të magazinave dhe frigoriferëve për të depozituar këto produkte
ku ju vetë dini të gjithë mollat, patatët hidhën nëpër lumej dhe nëpër zonat të Dibros. Të bashkunoj dhe me projekte nërkomtare. Kam fatin që është dhe do jetë kryeministri Lulzim Basha, që do ketë mështetjen time të unë gjithë bashkarisht. Për fermerët dhe do të nikoj për ullën e çmimeve, për inputet dhe karbonti për bujqësinë. Do nxisim bashkëpunimin projekte të huja për zhvillimin e bujtinave, agrobiznesit, në mënyrë që të kthejmë Dibrën një destinacion kyçe të turizmit valor. Do të mbijohemi të thithë në asistencë projekte dhe donacione nga asociacionet e BE-s në lidhje me infrastrukturën, turizmit dhe zhvillimin urban. Do të bëjmë binjakzime me qytete të tjera të ngjashme evropiane për shkëmbime eksperiencash dhe promovime zhvillimit dy palësh. Partia Demokratike ka një program të detajuar, ambicios, për të nxjerrë Dibrën nga kriza, për të gjallëruar biznesin dhe për të zhvilluar bujqësinë. Më 6 mars do ju lutja të gjithë bashkë për një ndryshim të madh. Votoni Partinë Demokratike. Në unë do jenë në shërbim të Dibranëve me përkushtim të për Dibranë. Ju falenderoj gjithë.